ka ditë që në ambjente e ndërmarjes shahuesi e si vlor, ka 12 qytetarësh. Në fakt, nuk janë aty për pagesat e faturës së ujit. Aksioni qeveritar i para do kohë e ka mbyllë me sukses të objektiv, deri tek puset artizanal. Nuk janë as për tu ankuar për ujin e ndotur, apo të pa mjaftueshëm në shtëpitë e tyre, sepse nuk e bëndot këtë as në dëgjesat publike që padrinua i gjatë zhvillon në ilegalitet me votuesit e tij vlonjat. Në fakt, ata janë aty për një vërtetim, që nuk janë debitor me shahuesin vlorë, janë aty sepse vërtet nuk i kanë portë bashkisë për ujin. Ndryshe do të ishin në radh bidonash tek krapi, apo në çdo vend tjetër që syrit vigjilent të shtetit i ka shpëtuar nga kontrolli. Ata aty janë njerëz të thjeshtë, që kanë fatin të jenë punojës të shtetit, ku më së shumti janë arsimtarët. I kanë urdhëruar e kërcënuar për këtë vërtetim, edhe pse të shumtit e tyre nuk kanë kontrata me shahuesin vlorë pasi nuk janë krye familjar. Absolutisht e palishme, absolutisht një turp. Turpi institucional mbetet, ligji nesër do të ndëshkoj me pa tjetër këtë maskarat. Në ambjenet e shahuesit si vlorë vazhdo në radha i gjatë në pritje të vërtetimit kundrejt pagesës 2000 lekshe. Në fakt, vërtetimi është triska e frontit dhe 2000 lekshi kuatizacionit. Mos paguaj po deshe e thonë pushtetarët, e shpallë e shkulak dhe pasojat dihen në diktaturë. Partia Demokratike demaskon dhe denoncon çdo veprim dhe iniciativ antiligjore në kurisë të qytetarëve. Nesër vjen diktatori, ndal diktaturës.